Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Habit mjeku, kjo është erza që ju forcon kujtesën dhe trajton këto probleme shëndëcure. Ishto në aromën e mirë një filxani të kafes ose një gotë vere, i jep shie mbëlsirave të lehta, u jep frutave dhe më shumë shie. Kanela është ndoshta nga erëzat më të ëmbla dhe më të preferuara që të gjithë e konsumojnë. Dhe ndërsa nuk keni nevoj për shumë arsye për të ndashun atë dhe për të ashtuar në djetën të uaj, është e rëndësishme të dini se. Kanela është shumë më të tepër se sa thjesht një erëz dhe shishme. Si pas të të fundit të kryen nga Universiteti Shkencave Mjekësore të Briandit, Kanela ka veti antiflamatore, antioksiduese, antishëmundje, forcon sistemin imunitar, si dhe përmirëson funksionin e trurit, sidomos kujtesën dhe të mësuari. Po ashtu nga një studimi kryer duke analizuar adonet shentët që konsumonin kanel, ka rezultuar sa ata ka në pasu më pak angë dhe kujtesën më të fort, sidomos në egzaminimet të tyre gjatë provimit duke njohur efektet e rrezikshme të medikamenteve dhe sistemin kardiovaskular të kolapsuar, roli i kanellës është një zëvendësues perfekt i këtyre medikamenteve. Kërkimet e fundit kanë në treguar se kanela është efektive në reduktimin e dhimbjeve të cilat shkaktohen për shkak të periodave ose dhe shumë dhimbje të tjera. Krasim intensitetit të kanelës me medikamente në trajtimin e dhimbjeve mund tjetë gjithashtu një gjë e mirë. U pas se kanela kishte pëthuaj se të njëtët rezultate si medikamentet gjatë një studimi të fundi. Gjithashtu duke një ure efektet të rezikshme të medikamenteve në sistemin kardiovaskular, roli kanelës është një zvëndësuet shumë i mirë i këtyre, sepsa i ka një rol pozitiv si dhe në presionin e ullët, ashtu edhe në presionin e lartë të gjakut. Kanela ka veti të mira antimikrobale, antifungale e shumë të mira asa që pengojnë në rritje në bakterjeve dhe kërpullave që janë në për e përshpërthimin e sëmundjeve dhe ushqimeve bartëse me bakterje si helikobakteri pylor i cili lëviz në eshtje në stomak duke shkaktuar të vjedha, urth dhe probleme të rënda, citon Health Night. Zvogëlon dhimbje të shkaktuar nga artriti. Në një studim të kryer në Universitetin e Kopenagenit, Persona që u kishtë edhe në një gjysmë lukë e qaj e plur kanë edhe të kombinuar me një lukë gjedhe mjallë gjdo ditë para mëngjesit, konstatuar një lehtësim për dhimbet e artritit, ajca mund të ecnin pas një njave, pas një shqecim. Gjithashtu parandalon problemet të rënda, Ajo mund të zhvogëloj për apin e qelizave të dëmshme si pas gjedjeve nga një studimi kryer nga Universiteti Texas i, i publikuar në revistën Nutrition Cancer, një perspektive mirë pra për parandalimin e problemeve sidomos nga të që vuajn nga këto sëmundje. Ndihmon kundër problemeve të kaps lëkut. Kanela është një burimi mirë i fibrave kalqimit hekuri dhe magnezit, duke që në pasur me fibra dietike mund të ndihmoj edhe në lehtësimin nga kaps heqë dhimbjen mestruale. Për dhimbjet mestruale, kur keni nevojë provoni të idhë një një lukë qaj, kanë edhe në një filxan qaj të ngrohtë të bimor. Ajo do ju ofrojë shumë përfitime kundër dhimbjeve mestruale. Êshtë aleate në luftën kundër infertilitetit. Kjo është zemre kulueshme përmba një substancë natyrore e cila në bazë të disa studimeve duke se rritë hormonin progresterion dhe ullë prodhimin e testosteronit e gratë duke ndihmuar gështu në balancimin e hormoneve ka aftësinë të përmirësoj edhe kujtesën. Si pas disa kërkimeve, aroma dhe shia e kanelës janë në në përmirësimin e kujtesës. Pikërisht për këto arsive ato duhet jenë në zgjidhje të shkëllqyra naturale, për disa sëmundje mundje neurodegenerative duke përfshirë edhe së mundje në Alzheimerit. është një lachë natural për dhimbjet e fytit. Kanela është një zgjidhje shkëllqyra për dhimbjet e fytit. Në një e në zjeni, një filxan uaj duke shtuar dy luk me mjaltë tre lukë kanel dhe pak kry. E lini për disa minuta dhe më pas që pini. Aromat djekë se mund tjetë për një minut, po ju hapë të gjitha rrugët respiratore dhe vetit dhe saj antitoksike, do të reduktojnë inflamacionin e fytit. Por si të bëni qajnë e kanelës për diabetin? Përdorimi kanelës mund tjetë një ndihme madhe në rastin e diabetit, veçanërrisht nëse konsumohet në një regjim ditor bazik. pasi ka fuqit të madhe antibiotike dhe mjaft efektive, në ulen e niveleve të glukozës në gjak. Ekspertët mendojnë nësa jo ka karakteristika dhe funksionet të njashme me insulinën e cila prodhojt natyrshm nga trupi. Këto janë në përfundimet të një grupi kërkues nga Universiteti Kalifornis të cilët sugjerojnë nëse. Për shkak të përmbajtje se ka në edha ka me metil i cili ka një efekt një aftëlar të kundur diabeti dhe ka efekte në ulljene glukozës në gjak, citonë Universitet i Kalifornisë rritja e glukozës në gjak shkakton obezitet dhe shtim në pesh. Nëse një person do të humbasë në pesh, a i duhet të ketë nivele të ulta të glukozës në gjak. Nga në tjetër kanela ka veti shumë të mirë antibakteriale, sa si e rekomanduar ditore kanela është 2 luk gjedhe në ditë, në mënyrë që të përfitoni për e tyre. Për bërësi që duhen janë 2 dy luk gjedhe kanel plur dhe një gotuj. I përzjeni mirë për dhe më pas i përzjeni dhe konsumoni dyjerë në dit për 15 dit nga një luk gjedhe për të marrë të gjitha përfitimet e kësa e rëzë mjaftë të veçanë. Kanela është një nga e e cila përdore shpesh në ushqime, me gjitha të egzistojnë arsue të ndryshme shëndecore që të ashtu atë në pregatitje e recetave të ndryshme. Kanela është një nga e e cila përdoret më shpesh, dhe të vërtet kanela ka një agent tjetër super efektiv, pasi ajo ka një loj vaj naturori cili bu një pun të mirë në stomak në rënjën e kontakt me muret e saj. Në fakt, përveç se stimulon tretjen është në gjendje të ndihmojë dhe në procesin e eliminimit të parazitëve të brendshëm. Studimi USA Human Nutrients Research Cancer ka vënë re se kanella është në gjendje të luftojë bakterie të quajtur Helicobacter pylori përgjegjës për stomakun për, për ulçën dhe gastritin. Gjysëm luk e ka është të mjaftueshme për të reduktuar sasinë e sheqernave në gjak, për ata që vuajnë nga diabeti, por ule dhe nivelin e kolesterolit ose triglicerideve, nuk e minimizuar mundësine prekes nga së mundit të zemrës dhe infarti. Në një studim të kryer në Pakistan, vitin e kaluar, disa vëndetar të prekur nga diabeti avancuar, pranuan të mërnin 2-3 gram kanel gjdo dit, dhe pas disa javësh niveli nivelje sheqeri në gjak kishtë rënë me 20%. I vetë rast kur kanela nuk është të këshilueshme, është të grasht të dzana, pasi të to është të provuar së të shkaktonë shpesh i eritime dhe allergjit në ndryshme. Ja disa përfitime që do të marë shëndet i juaj nga përdorimi i kanelës si pas bright side. Rritë funksionin e trurit uaj. Kanela përmirëson funksionin e trurit uaj ndihmonë në rritjen e kujtesës për qëndrimin dhe vëmëndjen. Redukton rrezikun për të prekur nga sëmundjet e alzajmerit të konsumosh pak kanel ju ndihmon në luftën kundër nervozizmit, depresionit, parandalon dhimbje dhe kokës. është e mirë për shëndetin e zemrës. Si pas një studimi të kryer nga Penn State, duke shtuar e si kanela ose shafrani i ndisë, zvogëloni efektet negative të ushqimit të ndryshë. Shtimi i kanelës ose shafranit i të ndisë mund tjetë një zgjidhje e mirë për ulljën e rezikut të sëmundjeve në zemrë. Ndihmon në humbje në peshës. Nëse e kombinoni me ushqimet të shëndechme dhe ushtrimet gjimnastikore, kanela mund të ndihmoj të bini në pesh. Ajo ndihmon në mirë funksionin e metabolizmi të regullimin e nivellit të sheqerin në gjak, një që lua një rol të rëndësishëm në umbje në peshës. Përmiso në shëndeti ndihmon në parandalimin e sëmundjeve të ndryshme si dispepsia, diareja, si dhe zbutin e dhimbjeve kronike të artritit rekomandohet gjithmonë që të shtoni atë në përbërje të supave tuaja të preferuara. Parandalon një sër komplikacionesh. Konsumi kanë edhe ndalon për apje në qelizave të dë dëmshme, shtoni një gjusëm luge qaj e plurë në gotën e qumshtit për të përfituar vetit e sajtë të veçanta. Êshtë e mirë për shëndetin oral. Kanë është ashtë nga përbërësit e një të qamqakësve pasi ka vetit të mirë antibakteriale që ndihmon mishrat e dhëmve edhe nga dëmë dhe gjithashtu ndihmon në frimë marjen më të freskët. është mjaftë e mirë për shëndetin e lëkurës. Ka neva lërgon skuqe dhe kruajtjen e lëkurës edhe lufton akënë në fityrë. Ajo mund të përdore gjithashtu për të lektës dhimbjen muskulare dhe ka benefitet të veçanta për organizmi. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëdhim që të plotësojnë. Të mos së zëvëndësojnë në këshilan nga miku juaj, ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetsorë dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme masat para prake në drveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas që ta dygjonit këtë video, do juftoja të i bunit like dhe të shpëndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqtetu.